Për shëndetjen zënës të dashur, ja jaku pëtakojmë i përstërim me mua mësusën farije. Sot në lëndën e matematikës, do të ashvillojmë njësin mësimore, zbritja e numrave tre shifror. Këtë njësin mësimore e gjeni në librin e matematikës, 4, faqe 6. Ju lutem, hapni librat faqe 6. Njësia pranë zënës të dashur që do të amësojmë sot, është zbritja e numrave tre shifror. Edhepse, Këtë njësi mësimore e mbledhjen, pra dhe zbritjen e numrave 3 shifror, e keni mësore dhe në klasën e 3, sot dhe të bëjmë për sëritje. Kujtojmë, ju kujtojmë kër kemi bërëm zbritjen e numrave 3 shifror, kemi thënë që për zbritjen e numrave 3 shifror, duhet të ndyqen regullat, cilat janë ato. Në fillim, zbritjen njëshet. Pra, në rastin ku kam paracitoron, kemi, 8 njëshe minus 5 njëshe. Që bëjnë 3 njëshe në vazhdim, zbritën dhjetëshet. Në rastin këtu, kemi 4 djetëshe minus 7 djetëshe. A mundet? Sigurisht që jo, sepse numri 4 është më i vogër se numri 7. A të herë, qëfar bëjmë në rastet të tila? Në rastet të tila, Shkojmë dhe marim një qindëshe. Atëherë, djetësha 4 bëhet 4 mbëdhjet, ndërsa qindësha në betët 8. 4 mbëdhjet minus 7 bëjnë 7. Pra kemi këtu 7 djetëshe. Vazhdojmë, pastaj zbritën qindëshet. Një qindëshe pra e kemi marë dhe shënojmë 9 minus 1, që bëjnë 8, Tani zbriten qindëshet. 8 minus 3 bëjnë 5. Pra, njësoj, si kur të mbledhja, edhe të zbritja duke të filluar nga njëshet. Zbriten njëshet, pastaj dhjetëshet dhe pastaj qindëshet. Vashdojmë me ushtrimin e parë, njësojmë dryshimin. Në zënës të dashur, këtu kam paracitur të zbreqshmin që është 862 dhe zbritësin 526. Të shohim se së është ndryshimi i këtyre dy numrave. Ndryshimi është 368. Vashdojmë në fillim për shkruhët i zbreqshmi 862, pastaj zbritësin dahët në qindëshe dhe ndryshimi është 862. 362, ndryshimi që del pra prej 862 minus 500, përshkruhet dhe vazhdojmë me zbritjen e djetëshëve që është 20. 362 minus 20 është 322. Pra ndryshimi i numrave 362 minus 20 është 322. 322 për sëri përshkruhet dhe kemi numrin 6, sepse është ndarë në qindëshe, dhjetëshe dhe njëshe pra zbritësi. 322 minus 6 është 316. 862 minus, kur në pra 500 minus 20 minus 6, bëjnë 590 plus 20 plus 6 bëjnë 526 dhe ndryshimin e kemi 316. Vashdojme me një detyr të këti loj, kemi 789 pra i zbriqme minus 528 zbritësi. Shohim ndryshimin e këtyre dy numrave 261. Vashdojmë për shkruhet i zbrecmi, 789, minus zbritësi është ndarë pra në qindëshe fillimisht, 789 minus 500, bëjnë 289. Ndryshimi për shkruhë, 289, minus i kemi 20, sepse është ndarë në qindëshe, tani në dhjetëshe, 289, Minus 20 është 269. Për sëri përshkruo 269, minus kemi 8 njëshe. 269 minus 8 bëjnë 261. Përshkruim edhe një herë të zpreqmin. 789 minus 500 plus 20 plus 8 njëshe që bëjnë 528, atëherë ndryshimi i këtyre dy numrave është 261. Vaçdojmë me ndryshimin e numrave 325 minus 176. Ndryshimi është 169, pse, e shohim tani në vazhdem, për fillimisht përshkruhot i zbreqmi 325, minus i zbritësi ndahët në qindëshe fillimisht, ndryshimin e kemi 225. Pra, 325 minus 100 është 225. 225 fillimisht përshkruhet, pas taj kemi 70. 225 minus 70 është 175. 175 minus kemi 6, 175 minus 6 është e barabart me 169. Pra, ndryshimi i numrave 325 minus, kur mblidhen 10, 5 edhe 10, pra 170 plus 6 bëj 176, ndryshimin e kemi 6, 169. Pra, kjo është një prej mënyrave se si mund të vim dheri të ndryshimi i numra. Ushtrimi 2. Njësojmë ndryshimin e numrave edhe në këtë mënyrë. Ndryshimin e numrave 786 dhe 422 tani do të gjimë së bashku. Qëfar bëjmë në fillim? Ju kujtojtë se si ishin regullat, fillimisht zbresim njëshet, 6 minus 2, bëjnë 4, pastaj, dhjetëshet, 8, minus 4, 4, dhe kemi qindëshet, 7, minus 4, 3. Pra ndryshimi, këtyre dy numrave është 324. Vashdojmë me detyrën e radhës, i zbritë është 886, ndërsa zbritësi 797 fillimisht zbritën njëshet, 6 njëshe minus 7 njëshe, a bërë sigurisht që jo, sepse numri 6 është mëj vogël se numri 7, atëherë shkojmë të këdjeqja dhe e marëm një, një djeqje plus 6 bëjnë 6 në mbëdhjet, 6 në mbëdhjet minus 7 bëjnë 9, sepse 9 plus 7, 6 në mbëdhjet, djetëshën që ishte 8, ta një kemi 7. 7 minus 9, a bënë sigurisht që jo, sepse edhe numri 7, është mëj vogël se numri 9. Aterë marim të qindëshja. 7 të mbëdhjet minus 9, bëjnë 8, sepse 8 plus 9, 7 të mbëdhjet. 10. Të këqindësha, kanë qenë 8, pasë që kemi marë një, janë 7. 700 7 bëjnë 0. Vashdojmë me ushtrimin 4. Në ushtrimin 4 do të plëtsojmë hapsirat e zbrazda dhe të njësojmë dryshimin. Filoj me radhë, 827 minus, zbritësi 320, por mungon një numër aty, pra mungon njëshja hajde të ashojnë bashkë, 7 minus a bëjnë 2, cili numër duhet vendosur në hapsir, ashtu pra, numërin 5, sepse 7 minus 5 bëjnë 2, shkojmë pastaj, 4 minus 2 bëjnë 2, 8 minus 3 bëjnë 5. Vazhdojmë me detyren e radhës, 925 minus 5, të zbritësi pra mungon dhjeqëja. Të shohim se cilin numër duhet vendosur aty që ta plotsojmë atë. 5 minus 3 bëjnë 2. 4 dhjetëshe minus sa dhjetëshe bëjnë 3 dhjetëshe. Pra 4 minus 1 bëjnë 3. Vashdojmë tani zbritën qindëshet. 9 minus 2 bëjnë 3. 7. Vazhdoj me detyren e radhës, po shienë zënës të dashur që te i zbritë shmi mungon qindëshja e cila duhet të zbritet me 252. Vazhdojmë, fillimisht zbritën njëshet 7 minus 2 bëjnë 5. Pas taj zbritën djetëshet 8 minus 5 bëjnë 3. Qëfar me ndonin të nështë të dashur? Cili numër? duhet zbritur me numrin 2 që të fitojmë numrin 1. Pra është numri 3. 3 minus 2 bëjnë 1. Ndryshimi i numrave 1, minus 253 është 135. Në zënës të dashur, unë shpresoj që në keni kuptuar zbritjen e numrave 3 shifrorë. Ju falenderoj shumë për vëmendjen, miru pafshim në orën e arshme.